very good. Pret, singileti? Kurpek kjo. Kush ishte kjo? Kush ishte kjo? Edhe si ishte kjo? Barbie. Barbie, ma përshkruj që ishte. Kacurella, bjonde. Pret, si Shakira, po pak më... Shumë e Shakira, më gjatë. Më mirë të më ta. Po, edhe singilet i Riku. Prit, nuk ishte bomb. Ishte shu. Elegante. Nuk ishte, dhe më thënë, nuk ishte shumë mirë. Ishte në proporcion të drejtë. Që i thema si bebije, që stilë të drejtë. Po, edhe ti si porrishe? Ato kishe, ajo, nuk se kishe ardhë me limonë. Ja, këtë në bajtë. Lokali, që i bëjnë edhe këto marrin që.